Ka nisur në Partinë Demokratike në Durrës procesi i diskutimeve me strukturat e partisë me qëllim tërheqjen e propozimeve për figurën që do të jetë më pas edhe kandidati kësaj force politike në garën për kryetarin e bashkisë së Durrësit. Osman Stafa, kryetari degës së Partisë Demokratike në Durrës, thotë se procesi i nisur është sa transparent, aq edhe konstruktiv. Dje ka filluar, ka startuar procesi në kuptimin e mirëfill të fjalës bazuar tek njësia më vogël e Partisë Demokratike, si që janë seksionet. E që i rastin, të ndaj me ju, një moment të tilë, ka një frym vërtet temase pozitive. Gje rastin të siguroj, ka një besim, një garanci dhe një siguri të strukturët dhe Partisë Demokratike, sepse në përmjet ti procesi do të përzidhet kandidatura më cilësore, e cilë do të manifestoj vlerat politike, intelektuale dhe qytetare, që do të jetë nesër, kërë bashkjaku i ardhshëm i qytetit tonë të dashur Durrësit. Procesi nisur kanë nxjerr edhe propozimet e para, propozime këto që demokratët dëshirojnë të bëhen pjesë e garës dhe procesit për zgjedhës. Lidhur me emrat e dalë deri tani, Stafa theksoi se ata janë të gjithë personalitetet të spikatur dhe përfaqësojnë ndenjësisht qytetarinë, kulturën dhe profilin e lartë intelektual, për të cilin qyteti Durrësit sot ka më shumë nevojë se kur. Po vjen një frym e cila do të sjellë një ndryshim vërtet, një fjalë që dursakat kanë vite që po e presin. Dhe kanë një larmi emrash, janë të një karakteri të pastër, pra që janë një linjë e pastër partijake, politike, kanë një lum emrash nga shoqëria civile dhe veçanërisht nga bota akademike. Përballë secili nga ato sjell vlerat e tyre apo individuale, pra ky kolor apo kjo buqet, unë do të quaj një buqet, e këtyre kandidatëve, se cili dhe prezenton vlerat e ti. Do thotë që Partia Demokratike në këtë kolor apo në këtë buqet ka mundësi të zgjidhë lulen më të bukur për t'i prezantuar qytetarëve. Nga korrespondenca, sepse jemi në vijimësi me korrespondencën, më ram deri në orë të vona kemi përpunuar të dhënat që vinë nga seksionet, ka larmi emrash nga dy deputetët, Zoti Cara, Zoti Bylykbashi, Zoti Gjaferi, Zoti Teliti, Zoti Muka, Zoti Goreja dhe shumë e shumë të tjerë. Ka dhe nga bota akademike, Zoti Mushketa, Zonja Kadiu, Bardha Kadiu, ka dhe nga shoqëria civile të përfaqësuar goxha, Zoti Dhëmgjini, pra janë një kolor pa fundë. Kryetari i degës së Partisë Demokratike në Durrës ka bërë të ditur se situata e rënduar ekonomike dhe politike në të cilën e majta qeverisëse e ka zhytur vendin do të ndëshkohet me votë fuqishme popullore në zgjedhjet vendore të 21 qershorit.